Qyteti bregdetar i Durrësit po përjeton një atmosferë të veçantë koncertore dhe një mbipopullim të pazakontë vizitorësh. Ndonë se janë ditët e para të sezonit turistik, nga veprimtaritë e shumta kulturore duket sikur ka arritur kulmi i sezonit, aq i madh është entuziazmi i koncerteve dhe i pjesëmarrësve në të. Për vizitorët e ngarkojnë një çik qytetin, me thënë drejtë, po i japin edhe bukuri. Së bashku me rinin dursake dhe tiranase, veprimtaritë kulturore dhe koncertet e mbrëmjes po ndiqen me interesim dhe nga një numër gjithnjë më i madh të rinj nga Kosova. E njohëm edhe Durrësit, Tiranën, unë prej Durrësit deri në Sarand, bukur mirë e di se i kam shëtit ato gjitha. Jeni gati apo jo? A fillojmë? Ata organizohen grupe dhe udhtojnë së bashku për të vizituar qytete të ndryshme të Shqipërisë, pika çlodhëse dhe historike të saj. Durrësi mbetet stacioni më i madh i qëndrimit të vizitorëve nga Kosova. Durrësi është qytet që më të rjek kohë gjatë, është ere në mëdhan viti 7 cilin vit. Tash ka marrë vetëm për vikend, po në fund muaj do vjedh me familje. Tash jem vetëm 2 brenga. Na kuptojnë si miq dhe të ketë më tepër pastërtim, sepse jem adhurues t'juft, jo armiq t'juft. Si qytetari nderi i Durrësit jam krenari të vetë me ju sot. Kryetari i Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako, thotë se pushteti vendor ka programuar një seri ngjarjesh kulturore për të shtuar atmosferën festive të qytetit të mirënjohur bregdetar. Gjithashtu do të kemi çdo ditë të shtune dhe të diele në këtë shëritore do të kemi nga një aktivitet me këngëtar të ndryshëm, vendas apo të huaj. Mund të themi do të kemi përsëri poetekën, një tashmë traditë të kthyer në qytetin e Durrësit dhe traditën e këngës popullore me televizionin Klan, bashkëpunim me televizionin Klan. Gjithashtu janë të shumta edhe teatrot për fëmijë që do të organizojmë në këtë shëritore, pothuajse në çdo ditë të javës dhe aktivitete nga më të ndryshme gjithmonë për të pasuruar jetën kulturore që turistët që do të vizitojnë këtë vit Durrësit ta kenë atë sa më të pasur. Durrësi është qendra më e madhe ekonomike dhe tregtare e vendit, si dhe zona më e vjetër historike dhe turistike me pasuri të rëndësishme në arkeologji dhe në fusha të tjera. Aty po shtohen aktualisht kapacitetet pritse dhe infrastruktura për pushuesit vendas dhe të huaj. Shqipëria po i kushton shërbimeve turistike një vëmendje gjithnjë e më të madhe vitet e fundit. Për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Durrës.